BidME është aplikacioni më i ri në tregun shqiptar, i cili ka për qëllim që të bashkojë ofruesin e shërbimit lokal me klientin. BidME vjen me dy aplikacione, aplikacioni i ofruesit të shërbimit dhe aplikacioni i klientit. Në BidME do të gjeni 5 kategori: shëndeti, shtëpia, bukuria, auto dhe taksi. Nëse ju jeni një profesionist i lirë ose një biznes i cili ofron shërbime në këto kategori, atëherë duhet patjetër të regjistroni në BidME. Ndërkohë që nëse jeni klient, është shumë e thjeshtë, regjistro në BidME dhe do të gjesh shërbimin për të cilin je i interesuar. Një sekond. Asgjë, BidME është FALAS. Ju duhet vetëm që të shkarkoni aplikacionin në Play Store ose App Store. Sepse BidME ju kursen kohë, energji dhe para. Ju i merrni ofertat në kohë reale dhe thjesht zgjidhni atë që ju leverdis më shumë.